këtu jemi në repartin e ujit. Shikoni. Ujrat. Nuk ka më pik ujit. Andaj kalojmë në repartin e... Një sekund. Këtu, për shembull, duhet jenë... Mio Dio. Kripa. Këtu s'ka krip. Zero. Ok, këto budalli se të kanë ngel. Këtu. Këtu janë... Që kanë marrë? Ah, ushull. S'ka ushull. Në anë tjetër kemi... Mungesën... Mungesën e salcës këtu. Shifni salca. Kanë ngel shumë pak. Shumë pak. Jashtë zakonisht pak. Plus, këtu janë ato konservat groshës, bizeleve, edhe këto gjanat tjera, gjithmonë konservat, dhe më thamë. Zero. Zero, zero. Hajde. Salcat, si që thame. Është situat panikut. Gjithë mushin karelat dhe mushin makinat në Afrika. Normalisht kjo është një nga supermarketet më të mëdha, Auchan. Dhe normalisht nuk është bushatis krejtësisht. Shumë supermarketet vogla janë bushatis krejtësisht. Këtu jemi te pastat, te makaronat. Ka, por edhe s'ka. Shikoni. Këtu janë bosh. Barila nuk ekziston më. Barila nuk ekziston më. Kanë me shumë pak.